Papa. Na brava. Prison, le principal prison esofagus. Ja. Dus maitas esofagus. Maitas esofagus. E kemi në mbrapa, të rrotulluar pandaj deri këtu më shmajta se ezofagut, ja, dhe deri pasaj këtu në anë dia, kryzohet si X ezofagu kjo. Ja dhe aorta si e kryzohet. Dhe këtu aorta vinë në anë dia, këtu. Këtë e shmajta se ezofagut. Торакале. Збрет поштен диафрагм. Këtu ka bira orta, apo jo? Quhet? Si quhet bira në centrum të ndinum të diafragm, që të vejnë në barë? Si quhet kjo bira këtu? Foramen aortikum, që këtë tjesht. Dhe këtu në barë, aorta jenë dekë të ndryshme. Dega kryesore këtu është trupus celiacus. Është rreth 1 cm gjysmë 2 cm, sa po del në bark në përmjet foramen aortik. Pjesa torakale pra futet në bark në përmjet saj defekti këtu. Edhe jep degën e parë, që është e ndarë në tre në degë, që e trupus celiacus. Tre degët e aortës tu janë në të trungu celiak, janë hepatika komun, ta një trung hepatik komun, një përbakë se ta në zdy dega jo. Vera. Pasaj është gastrika e majtë, për stomaku, për kuvaturën minor, dhe dega tretë është arteria dienare. Pra të degët. Trupus celiak. Pasaj më poshtë vazhdojnë me mezenteriken superiore dhe më poshtë me mezenteriken inferiore. Pasaj më dajt në fund fare, thamë në dy trunjet në mlaja. Pusha? Iliaka ekster. Iliaka ekster, iliaka interne. Apo jo. Dhe këtu të një arteria mën, trungu mën që është aorta, tashti dajt në dy dhe bifurkohet. Në dy dekë, të djatë dhe të majtë, iliaka komune e djatë, iliaka komune e majtë. Këtë që duke të pakë, ja orta ascendente, ja harpu, ja dhe degët, degët, ja degët që dalin nga harpu aortik, për anën e djatë dhe për anën e majtë. Orënë e të rejtë. Gjëkoni ja, keke kemi këtu. Harpu aortik. Kemi zëmër në mbrapa. Në mbrapa zëmër. Pra gjithmon e zofagu, trakeja, harpa ortikës për para, e zofagu në mbrapa. Po, atere, këtu kemi atrumin e djashtë. Të zëmër. Ja dupe, ja menat pulmonare, shkonit? Ja si do djetë atë pashtë. Ja, një këtu edhe një këtu. Shkonit? Venat pulmonare, dy venat pulmonare, kjo është e majta dhe kjo është e djata. Ja venat kava inferior. Shkoni, duke të pakë. Pash 1 cm e gjysë, 2 cm, supra diafragma, kjo është diafragma. Është futur në centrum tendinëm, në barku, është futur dhe ka dalë në supra diafragma. Si quat ajo bira e veneskava në centrum të ndinur diafragmës. Foramen venekave e inferior, ja. Porcionit dhe futet në atrumin e... Në ka atrum futet? Ja. Në atrum e ja. Ja kur shputur. Dhe këtu, këtu, që në atrum e ja, këtu janë futur dy vena. Pra kjo këtu, ja dhe kështë. Ja vena kava superior. Në mediastinin, apo e në qëndër, gjithmonë zëmra është në mediastinin e mesëm.
Dhe gjastinit ndahen në tre plane, në tre hapësira. Së pari, kemi një plan që ndahen me gjastin anterior, të mesën dhe posterior. Pra, kjo plan është frontal, është kështu, të mesën nga posterior. Pra, një proces patologik mund tjetë në pjesë e përpashme të mediastinit, mediastin anterior, mediastinin e mesëm, ose mediastinin posterior. Por kemi dhe i dy plane transversale, kështu, që ndajnë në tre kate, i sipër mediastin, i mesëm mediastin, dhe i posëm mediastin. Këto ka rëndësirë sepse në basë të tyre ne po të bëjmë një radiografi, një tomografi të mediastinit, ne ndajmë plane mediastinit, do të kemi ky proces, ky tumor, do është mediastinit posterior, të mesëm ose posterior, mediastinit e sipër, të mesëm apo inferior. Në basë të... Aorta është afër kolonës vertebrale, është mediastinit posterior, sepse kjo është distanca e mediastinit. Këtu është sternumi, këtu është kolona vertebrale. Edhe temi, dhe qovë se është afër kolonës vertebrale këtu, temi që është mediastinit posterior. Ose është segmentet posteriorit të pulmonit. Pra pulmoni ndahet në segmente, që janë strukturat pulmonare më të vogla nga lobet. Dhe pulmoni i sipër, lobi i sipër me një pulmoni ka tre segmenta. Segmenti i parë është ai që është apeksin e tij, që është numri 1. Segmenti i dytë është mbrapa, pektoral ose dorsal. Prandaj nëse jemi në këtu në lobin e sipër, dhe patologjia të këtë vend këtu, atë jemi posterior. Është S2, në sekmenin 2. Po tjetë patologjia këtu në pjesë e përpashme, në pjesë e simet e përpashme, është S3, sekmenin pektoral ose ventral, ose anterior. Kurse po që e këtu sipër, është sekmenin nëmër 1, apikar superior. Diafragma, ja se e këtë të ndinu, bira këtu në diafragma është foramen aortikum, për aortën, po kemi i altu senzofagat, kemi birën për birën kava inferiore, a kemi në cestu të diu, kemi tre komunikime të kavitetit torakal me kavitetin abdomen në përmjet diafragmës, presisht të cestu të ndinu. Diafragma ka dy pjesë, apo jo? Ka centrum tendinum në gjëndër dhe pjesën muskulare. Pjesa muskulare ka formën e tërfilit tre pleqë. Kush janë tre pjesët e diafragmës? Së pari, pjesa muskulare pra ka pjesën e bratme, tjerë pjesa vertebrale. E pjesën muskulare. Ke pjesën anësore, tjë është ose kostale, dhe pjesa sternal është pjesa e përpashme. Në qëndër është pjesa tendinoze. Pa pjesa periferike muskulare, da të pjesën vertebrale, në pjesën anësore ose kostale, në pjesën anteriore dhe sternale. Dhe midis pjesës posteriore të diafragmës, dhe pjesës kostale ose laterale të diafragmës muskulare, ka një apsira tjetë të vogël, një trekëndësh, ndarja me diskëve të pjesëve, posteriore dhe kostale ose laterale. Një trekëndësh i vogël, të gjithë trekëndësh i vogëtare. Aty, futen a njerë organet, abdominale, futen të rakës.